gjithve, edhe këtë javë jeni me review. Fillimisht, një minutëheshtje për artistin Lizë Qena që pak ditë më parë u nda nga jeta. Sonte në review, do të ndeshin. Me shpëtu botën duke qëndru në shtëpi këtë ditë. Kam një libër interesant i lezeqëm. Për shkak të përhapjes së pandemisë, është detyru të shtyj datat e turneut. E, mërë njëri, i shkëm bërë në natë sotës. Po ki që shmu kalke, s'kam më shu gjithë natën, edhe me të pas s'kam më kalzu gjo. E mira, unë e mira. Tonë dë njoja u knaqen e une këtu me takla gjynin gjithë natën të të rehen. Dhe që një? Hajt. Hajt, shere me të se, ka me të nëzënë shere dikur. Angazhimi, talenti dhe dashuria ndaj aktrimit ka bërë që Lizë Qena të bëhet një ndër fytyrat më të dashura për publikun. Se për shoqe e di, valla, në shtabile, kanë me më këqyrë pak shtremë. Në shtabak ju vënova, po se shere me të i papretja. Në gutu se, i qëfar është ta? He, më hajtë të reqi. Edhe me dhe pak sprej të qesim edhe të ndegjë dështë. A, shumë. Këtë rëgaj një detalë brata. A, va. Po tu nga po mbjëm si ushkush. Mëngjesin e sëmërkurës, Lizë Qena u ndan nga jeta në moshën 85 vjeqare. E lindu në Prizren në vitin 1935, aty edhe ku kreju shkollën filore dhe të mesme. Ajo vendosi që studimet për aktrem t'i kryente në Prishtinë. Macja mbi qatinë nxehtë, ishte shfaqja që bashkoi Lizë dhe Gjeva Qenën, ku pas një kohe edhe u martuan. Ah, i dashur, ti e mashkulli ëndrave të mi. Oh, kuku, sa zët radiofonistike, si kur t'ishtë inshkrirë në të gjitha zëret e spikereve të radiotelevizionit të Prishtinës dhe radiostacioneve lokale. Pas shumë roleve të ndryshme, ajo suksesin më të madhë po ati gjatë kohës e serialit Familia Moderne. Aty edhe ku u bë gjysha e pothuajse së cilës shtëpi në Kosovë. Humbja saj la të pikluar publikun e gjërë, meqt dhe familjar. Aktoria Demi Kullovci ishte njën nga shokët e saj më të ngusht, si dhe njën nga bashkëpuntorët më të afër të saj. Për mes një postimi në rrjetin social Facebook, a i vendosi t'i ndaj me një fjalet e fundit me të ndjerën. Elizabeth, më shkove edhe ti. Atë kujtohet Lizë ku ndaj të mbashkëherën e fundit, qeshëshim me fatin që ne të dymë betëm o i kanët e fundit dhe pyetëshim se a thuat cilin nga ne do të shkoni parit e gjevati. Ha, po qka erdhe ti? Erdhe me pa Sadri. Qy. Ha, po Sadri? Oj. Sadri? Pa i qua? Po më rëqu tja më ne. Unë thash, Lizë, unë do të shkoj para teje. Ti ma kape veshin dhe mbërtite. Për kundrazi, unë shkoj para teje. Muam ka grua e ty vetëm shok. Dhe ja, ashtu dhe ndodhi Elizabeth. Muam latë fundit dhe unë s'kam qare parë të jo. Po e lëshoj perdën dhe po i fiku dritat. Teatri jonë, Lizë, unë bëll. Pushon në pace, Lizë Qena. Kur përina këto në izolim, po flajmë shumë më gjatë. Le që dojnë më rritara dhe kaja shumë, po të më rritë dhe mami.
Ok, ta shpo së prisim poshtë edhe shkoj me maru më në qasë. Ok, këto det, ka dy herë në ditë gatuim. Momentale është në duku po koqe. Dhe, dhe shumë e mirë. E këmë pas një lëndim në dorë, në kuzhinë. Po, edhe me një dorë, jemi bu profi. Në puna, se ta rapu në gjyra. Është bu fantastike në gjyra. Okej, ta po e luaj veç pak që është me ardhë grumi, në ndërku. Hajde përshyrim. Gjellësja kemi shtu perimet, brokoli, lili walker, karot, në tja dhe spanaq që kemi qitë. Tash është koha për me shti në furën. Në ndërkohë, bota dhe kokoqa. Në me shtisim dhe kokoqa në furë. Kalzoj që është duhet. Hajde. Kërën. Bravo!
Një tri herë kishë luna. Se që jo, që e këmë brinë kumë në kumë. Po ka dy herë kemi. Ma. Ma. Me qka po i bën? Me brada? Me kse bre. Me brada? Me kuki. Edhe me kuki? Yeah. Oh, ljum nani. Ani, okay? Jupi mare kështë. Na, prej që jemi në Zolim, për para, para kësoj periude, e kemi po që shme të dhile, leq, me hongër lokuma, që ma kam fal, nëse s'kan hongër lokuma, nëse që kom bo. Po tash, e kemi për qëto mëngjes. Sepse, jo, bashk për gjitha, po përthuar se të qëti. Edhe, po ju do këtë si për qes, sepse i do në lukumat krejt. Edhe Astra, edhe Tara, edhe Kaja. Qëta? Edhe mami. Buj! O, sa buj, kërë ke bu? Asta. Kështu që, po hajmë pak si shumë grum, këtu dit. Mirë, po... Po kemi qak me marë këtë periud me gjithë diqka pozitive dhe me marë si pushim, jo si dënim. Për ndryshë edhe pse pohajnë brumë pak ma shumë, na nuk përdorim dhe metë, shtu që është gati-gati e pa mundur me shtu peshë. Dhe kjo është një përparësi. Këta lukuma për shumë janë të bom pa ve, pa kës, pa qëmsht. Kam veç qëmsht kokosi, pa kuj, soda bikarbona pak, mil, edhe pak të cip. Edhe si që po e shenjë? Ka? Po bohen shumë mirë. Kryhen, bohen, te për të lezet shumë. Mu po edhe të shëshëm mu hangër. Me mi porosit 4 kifle. Edhe një dardë. Edhe një dardë. Edhe një buronic. Edhe do dardë. Ka ja përdo në dardë. Buronicën me vetja, po? Buronicën me vetja, keni akullore? Po. Ka bën edhe një akullore? A i pojnë akullore të mira qëto? Edhe të dollën duhet me marë. Edhe dardën? Ok. Akullore, buronicë. Bukatore, bukor. Ok, që vetëm të shti në kise? Mhm. Nga voqë të kajes? Nga po që t'ka jes? Ashtë e mungës me shte. Marrine. Faleminderit. E dorë që në rënice. Dorë dhe n'ke haru kësa i vajzës një jem. A e ka mbrana këtë qëre? Po. Nuk e ka. E ka? Mere dhe një pish pish. Që për rënice që akulloria. Faleminderit. O, sa e mirë akulloria. Sa duhet? 4 Kona i pare që të se zdi ku me qëtë pare one. Ku i kemi pare? Kaja, kaja. Ha, sa duhet? 4 Një sekunda më bërë. 3 Ok. Qa? Pa guje. Duhet 10 euro. Ok. Ok, qa? Falemi lere. 20 Maria dhe vujt. Thanks. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Kalofshit mirë. Tash ku përshkojmë na me këto ushqime? Restorant. Në restorant? Po. Okej, mu po më do këtë që kësë të tregë. Këtë të restorant, të di të me hongë, të të bëgjina. Okej. Këtë të morë. Mirë, që ka ki morë të aty me hongë? Si më dollë le
kurs. Dalim dhe kurs? Qa po shkojnë? Mi dita, a bojnë t'lut në më majat një kilogram dardha? A da qëta? Haje. A bojnë një kilogram dardha? Qa? Jo, një kilogram, jo një dardh. Po! E sa kushtojnë këto? Këto të kushtojnë në hangë angash. E sa kushtojnë? E të mira. Po sa kushtojnë? Sa kushtojnë një euro. Faleminderit. A keni limona bre, se s'un po gjej limona? Ha? Pas ka limona, uuuu. Nga kam qenë ka të gjogja. Të gjogja i ka... Ora e valzimit! Kaj, hajde! Qika krejci tata? A pure me fshin televizorin. Me fshin televizorin? Hajt fshin? Qysh po me fshin ti televizorin? O, lumbofsha, që po mi bëm punt! Dhe izolimi e ka të mirën e vetë. Që po bënë mëme? Fërrej tesha, ti kom zërë krejtë dhe i kom falet pra. O, ljumë po, përsa. Që mamë, që të jashtë që të i kërë? Krejtë i kom zërë dhe i ki palua. A jeti ma e mira më bota qka? Të dua. Qërë më rëso mirë i ka palu tesha, qiki. Nëse arru të modeli shpjave, keme... Bashkë me interesume për një shpje dhe do më bu. Me gjesë, me hangë, jam qëmë të mira. Po, du me po. Në kesa? Haj. A, të ju ka jashtë. Qka ka këtu? A bënë me ma prezentu kjo zonja pak ma e madhe, se ti? Faleminderit shumë. A bënë me ditë këto jenë modelet shpijave, a? Ma. A jenë modelet shpijave? Po, modelet shpijave. A më në shumë i prezentu? Që, më fillim hajde në këto. Po. Po. Kjo është... dhoma e kësoj vajzës këto. Po, e kësoj vajzës? Shtratit e pihi. Këtu shkojmë, edhe është kuzhina, edhe këtu propa është... Trezaria. Kjo është e pihu, kjo parketi. Kjo është dhoma fjetis e prëndeve. Qëtu banja? Puh. Kjo është salone. E kjo tjetra? Kjo është vetëm kjo. Kjo është vendi lullave, trampolin. E kjo? We're going to go, we're going to Aris. Vetëm një model i një salone. Wow, sa bukur. Ti vetë i ki dizajnu, a? Edhe i ki realizu. Po. Okej, tash është bu ora 10, se porim pak ma gjatë. Këto? Këllës gjithë ditë, kështë të. Tash është koha për gjumë. Me kështu me lukë të. Edhe nesër, kismet, edhe kushe dhe dhe zatit tjera. Paka shumë dhe t'i kemi ditët deja vu, po me rëndësi është me qenë shnash, me najtër shpe, me mbrojt njën i tjetrin, familjen, edhe gjithë me shpëtu botën duke që ndru në shtëpik këtu ditë. Ju dua. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Tara, natën e mirë. Natën e mirë. Ju dua. Mua, mua, mua. Brendi botëror erdhi në Kosovë me precizitetin dhe dizajnin avantgard gjerman. Nis kapitullin e së bukurës. Inspirimet. Jo konformiste. Unike. Autentike. Care. Joy of living. Dikush për shfrytëzon qëndrimin në karantinë për të pushu, dikush për me shiku lajme,
e dikush vendos ta shfrytëzoj për të hyrë në lidhje direkte me fansa në Instagram. Dua Lipa ka zbuluar se për shkak të përhapjes së pandemis, është detyru të shtyj datat e turneut të saj evropian për vitin 2021. Dua me 3 prill ka pas të publikoj albumin e saj Future Nostalgia, por për t'i bërë adhuruesit e muzikës së saj të lumtur gjatë kësaj gjendje aktuale, Dua ka vendosur të publikoj albumin me 27 mars. My album is actually coming out this Friday, March 27th. Le të qëndrojmë për pak qase të këngëtarët me origjinë shqiptare. Edhe Rita Ora shfrytëzoi karantinën. Edi, jemi shumë, Bibi Rexha, jemi të gjitha ne. Do të gjithë do jene. Edi, Këngëtarja me origjinë shqiptare Amanda Ava Koci, apo e njohur edhe si Eva Max, ka treguar se gjithmonë i ka pasur në qef tema dhe veshje teatrale. Ajo shtoi se së fundmi të gjithë i kanë thënë që ka ngjashmëri me personazhin më të famshëm nga seriali Game of Thrones, Khaleesin, dhe nga aty i erdhi ideja të realizojë një klip ku mund të shfaqë frymëzimin e saj nga ky serial. Kings and Queens titullohet kënga që ja përshtati këtij klipi. E karantinën e shfrytëzoi më së miri Ledri Vula. Jam Vula. And hip hop nëse nuk e dini. Dhe të prill ishte data kur Ledri kishte pasur të publikoj albumin e ti, por për shkak të pandemis ka e vendosë sa ndaj me publikun me 12 mars. 10-10 duhet gjithmonë me na rikujtu që ne kemi fuqin me kriju realitetin ton me mendime dhe veprime tona. 10-10 ka fuqi të kon, tregon kështu Ledri përmesin foto në Instagram. Ai po ashtu ka thënë se kjo album ka qëndruar për shumë kohë me të, dhe tani është koha të qëndroj me ju. E këtë martë, Ledri lansoj këngën e ti me titull Alien, e cila vjen e realizuar edhe me videoklip. Kjo këngë është në kuadrë të këti albumi. Jëm fula, me nuk e kom ka shtatët emna, kom përbi qelësit e suksesit, te kom jetë vetë mrena. E dikush tjetër, ka qefa dhuruesit e muzikës të ti të presin për album. Se jo, edhe ashtu mësohet durimi. Pak më ndryshe, kështu titulloi albumi i parë i rap artistit Noizi në vitin 2009. E Noizi ka vendosur të vjen pak më ndryshe me epokën e tij me datën 3 prill. Kështu do titullohet albumi, ku do të ketë bashkëpunime vetëm anëtarët e grupit OTR, Varrosin edhe Kolin. Të ajtën, Noizi kërkoi nga ndjekësit e tij t'i bënin 27.000 komente për të publikuar një nga këngët e tij që është bënë në këtë album. Kushti u plotësua. Të premten, ai publikoi këngë të titulluar Nuk je bad me videoklip.
kofa në mëngjes edhe tek Selinin. Ka bërë të fort. Tash I mund të pak, edhe I shkoj mirë më qumë e bo me desin. Let's go! Shërëm. Kushe që të s'po kena qa me bo marun të vungër e I katastrofa. Jam e vetë izoluar, pasi që para këtyre dhe ditëve kam qenë një orte vizitë turistike në Jordan. Jordani ka qenë I vend I cili nuk I ka pas asnjë rast ku unë kam qenë, nuk e di pse kam ndodhur. Edhe për të vetëm arsye ka qenë për mua pak më ditë për mua kthy për mes Stambullit edhe Shkupit, ku në Shkup mija në kanal, po më ndej, kur e kanë kuptu që jemi të Jordani në lanë me në Macedonia dhe prej atë e pasim shumë të lejtë me hynë Kosovë. Prej atëherë jam e vetë izolume, kom le ushqem sene plot edhe shumë bro dalë vetëm nëse po më ngonë një qka. Do një më në taj sen për ushqem që apëm duhet, për dryshe, dryshe kaloj një ditë, e kaloj një gjonë, gjonë më tesë, shumë edhe më për dhe vetë, e pi një kafe për mëngjezit, mandej për e për mëngjezit, E pastaj ulna, shofakës, TV, lexoj, punoj në laptop. I kam disa projekte të cilat po shpresoj që në përfundimin sa më shpejt të karantinës kam mundë me vazhdu në përfundu. Kështu që po lumtoj po inspirona, po marrë dorë në rreth projekteve të cilat kam me vazhdu me punu. Më kam marrë mave për atelje, për lokalin ana, për punët e mia, për shoqërinë. Po thjesht po mendoj që është shumë e rëndësi për momentin me qenë në shtëpi. Nështë është ma e pakta që muj me bo për shëqëri, për njerës, do mos për njerës të vjetër. Kështu që unë e komarë seriosisht këtë vetë izolim. Edhe po mendoj që ishdo është me marë të gjithë. Thjesht nuk është momenti për më shku me najtikun. Nuk është momenti me thonë Jo haj se nështë ata se kanë edhe po takohemi, kështu që nuk mund me ditë kur kush e ka, edhe për vetë manar syrë, edhe për unë mës me infektu dikon edhe njëtë, mës me infektu mu dikush, për më duna me pas te për shumë pa kontakte me njërës. Nëse po shkoj në dyqanë, në market, atëherë po izolona, po I vesh I turzat, maskën, edhe po më duna senet që po I blejma I ketë, kërcena, mi pasru, me njëherë I të turzat, përdurë alkohol, Pohon, kështu që po mendoj që është edhe një mënyrë ku sa do pak, jo një 100%, po mund më mbrojt. Është shumë me rëndësi, normal me shiku që ka pohojmë, edhe me qenë me pasë dhe paka shumë aktivitet fizik edhe me mbrojt vetën, jo veç prej këti virusi, por kjo mundet me pasë dhe njëa negative për disa njerës, se dhe janë aktive dhe nuk mujnë, me që ndruve të mbyllu në shtëpe. Mu për momente nuk më duket asë pak problematike, është gjithka që këmë pëlqenë, është dhe këmë pas në vojë. Kështu që po e marë si diqka pozitive, edhe po këmë qef me marë si diqka, si një investim në veti realisht, unë muj me najtë, me ledzu, me dokumentare, edhe me pasru të runin tim. Njëtën komë qëtësu, në mush me pozitivitet, në një që pozitive, edhe shumë në gjithë që të përfundon krejtë kjo, unë me vazhdu me punu edhe me kontribu. Në vendin të me është kapacitet, së në kamerë, së në mëndarë. Së po duke të rrasë në tim botë, po, së ka lidhja. Shumë.
Hello. Tash, zakonisht që 2-3 dit, nuk poha 3 herë në dit, po poha më nxez, pak e zma bun, edhe poha rreth orës 6. Sot kam vendos me bu lasagna. Nuk pja të regoj s'pin që zë kritë procedurën që është po më arroj, po... Fond, e tiroj, të kore së arroj. Kështë që po më arroj, salat gjelpër të dhe lasagna. Lisan që përbëj qëtë të tëtë dhe po knoqna dhe po menoj që është ti për kohë e mirë me bukrina, është me ledzu, me pasuru të unë sa më shumë që mundeni. Realisht të dhe kom po një postim të Mirela Kumbaros, Ministrës Kulturës në Shqipëri, e cila i ka lancu disa linqe ku mundemi më qasë në bibliotekat të ndryshme të për të fanqme botërore online, të cilat jo, krejt literaturën që ka normalisht krejt librat, disa i kam bo publike, ku mu ju mi po, hina disa prej linqeve në Francë, në Angli, po ashtu dhe bibliotekën kombëtare në Shqipëri, kështu që përbesej që mundeni me gjithë vetën edhe me po, me lecu, me pasuru trunin me sene që nuk i kemi dit ma herët, dhe unë e diri ta shisha të ke eketuar rezidenca, ka duke interesant. Një liber interesant i lezeqëm, po këm qef me lezu sene pak matë ndryshmet jo profesionet të më kove të fundit. Kështu që një të në kojmë dhe lezu këto edhe Fools, nga Neil Simon, ku është projekt i Amiradës një shpo që cilën më shumë qef këve. Kur ka qene pamundshme me fol t'ja pa ftyrën të dashurve për te oqeanit. Ende është e pamundshme me i kalu pushimet në Mars. Jo gjithkush arrin me sfidu graviteti. Thonë se telepatia është e mundshme, veç mes disave. Ndoshta, ende duhet me prit për ndonjë lajmë prej alienave. Disa andra janë thjesht fenomene të së ardhmes. Por jo interneti më i shpejt në botë. Telkos, ju sjell internetin me shpejtësi pa limit. Internet dhe TV, mbi 150 kanale si dhe pako sportive, tashmë me shtrirje në gjithë Kosovën. Telkos, ne vim në shpejtësinë e dritës. Ju kujtohet ajo emocioni kur e denim se do të niste në për ekranet tona Eurovisioni? Skena gjigante, performanca live nga artistë të ndryshëm dhe një publik nga vendet të ndryshme të botës ka bërë që ky festival të zhvillohet çdo vit, që nga viti 1956. Maybe you wonder, what is this wonderful Eurovision Song Contest thing? Eurovision është një nga programet më me jetë gjatë në botë dhe më i shikuari. Logaritët që janë bërë rreth shikueshmërisë në vitet e fundit, shifrat cilën ndërmjet 100 dhe 600 milion shikues, përfshirë edhe vendet jashtë Evropës si Kanada, Egjipti, Kina, Jordania e shumë vendet të tjera. Pavarësisht nga fakti se këto shtete nuk konkurojnë, Eurovisioni ndiqet prej tyre si ngjarje kulturore evropiane. Edicionin e 58 të gjithë e presin me padurim. Por, pasiguria e krijuar nga përhapja e koronavirusit ka bërë që të merret vendimi për të mos vazhduar ngjarja live ashtu siç ishte planifikuar. It is with great regret we have to announce the cancellation of the Eurovision Song Contest 2020 in Rotterdam. Pra, pas 65 viteve, Festivali Evropian i Këngës Eurovision nuk do të mbahet për herë të parë. Me siguri se keni mendu se çka do të ndodh me këngët që janë përzgjedhur për këtë vit. Grupi i referencës e Eurovisionit ka vendosur që në Eurovisionin e ardhshëm, atë të vitit 2021, të mos jenë në garë këngët e këtij viti.
Gjithashtu është lënë në dorën e transmetuesve publik të secilit shtet që të zgjidhin nëse do të konkurrojnë me të njëjtën këngëtar apo me të tjerë artist. Kush janë artistët shqiptarë që kishin konkuruar për të qenë pjesë në Eurovisionin 2020? Robert Berisha, Elvana Gjata, Arilena Ara, Besa dhe Gena. Me këngën Shoj, Arilena Ara u zgjodh këngëtarja e cila do të përfaqësonte Shqipërinë në edicionin e 58. Na vjen keq Arilena, maybe next time. Shëndetje, unë jam Ekran Krasniqi. Në këto ditë karantine, po përpiqemi thjesht të respektojmë rregullat, vendosura që të rrimë në shtëpi, mbrohemi nga pandemia. Uroj që të gjithë jeni shnosh dhe mirë dhe shpresoj që së shpejti do të kalojë kjo gjendje të kthehemi në normalitetit. Disa ilustrime shkurta që do t'i paraqes për ju, se çfarë më rrethon, çfarë jam duke bërë në ambientet ku jetoj. Jemi shëndosh, mirë dhe po lutemi që sa më parë të kthehemi në normalitetit. Gjithmonë me një dozë të shtuar të mirëkuptimit, solidaritetit dhe njerëzit janë më të afërt njëri me tjetrin. Gjithat mira, kalofshit mirë, shihemi së shpejti në një jetë normale. Shikoj orën vazhdimisht. A me pi çaj, a një verë të zirë. Gjithsesi mjaltat para vetës. Jo vetëm i shiku, por edhe mi shletu. Seriozisht me lon duhanin. Alkoholi. Kapelat në paus. Pre polisi, qumshti i bletës, gjingjeri, portokall limon dhe mitësia tyre. Kujdes duke ndenjur në shtëpi, aktivitetin sa të duash, por studion dhe vendin e punës vetëm nga balkoni e shijojmë tani. Super të motivuar tani për të bërë ndonjë tekst, ndonjë këngë. Këtu lart më cicëron një zogë. Sikur ka ndërtuar një strofë. Qetësi absolute. Shans për me kriju diçka të re në aspektin artistik. Kam një lutje për të gjithë. Kujdes me statuset tuaja në Facebook se çfarë po ndjellni te qytetarët. Do të kaloj edhe kjo kohë dhe ne do të kthehemi normalitet. Kaq patëm për sonte. Shihemi të shtunën tjetër në review.